Këtë vit për herë të parë u mundësua që prindrit të tërheqin dëftesat e fëmijëve të tyre përmes platformës e Albania, pa e patur të nevojshme të paraqiten fizikisht në institucionet arsimore. Përmes një postimi në rrjetet sociale, Ministri i Arsimit dhe Sportit Evis Kushi thekson se tashmë dëftesat e nxënësve apo certifikatat e notave për maturantët mund të printohen direkt nga sistemi sa herë që të jetë nevojshme. Jemi krenar që këtë vit arritëm ta përmbushim me sukses angazhimin ton, që si certifikatat e notave të maturës ashtu edhe dëftesat e nxënësve për çdo vit shkollor në sistemin parauniversitar të printohen nga platforma e Albania sa herë që dëshironi, pa që nevoja të drejtoheni fizikisht në institucionet arsimore. Gjithashtu ministria bën me dije se janë lehtësuar procedurat edhe për ata që u duhet diploma jashtë vendit. Përveç kësaj, të gjithë ata të cilëve u duhen këto dokumente për jashtë vendit janë lehtësuar edhe nga procedura e mëparshme për vul legalizimin në QSHA, por drejtohen vetëm në Ministrinë për Evropën dhe Punën të jashtme për vulën apostile. Kjo arritje, sipas Ministres së Arsimit dhe Sportit, u bë e mundur si rezultat i bashkëpunimit me AKSH-in dhe QSHA-n për ndërtimin dhe vënien në funksion të plot të sistemit SMIP, si dhe fal përkushtimit dhe këmbgulljes maksimale të të gjithë mësuesve dhe zyrave arsimore për ta realizuar këtë shërbim në kohën e duhur.